Në korrik të vitit 1998, Gajuniku gjerë në Prizren, përgjatë vijës ndarëse të kufirit të Kosovës me Republikën e Shqipërisë, i shfaqur kret papritur një helikopteri forcave ushtarake serbe, ja doli të jepte një shfaqje makabër për të gjitha ta që e panë. Helikopteri ushtarak serb shëtiste demonstrativisht një kufom njeriu të varur në litar. Shumë shpejt, fale dhe vetë sqarimeve të propagandës serbe, të gjithë do të mësonin se kufoma i përkiste një luftëtari të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, i ardhur vullnetar nga Republika e Shqipërisë. Duket serbët ishin të acaruar nga informatat, por edhe provat që bënin të qartë një pamje që thoshte se nga territori i Republikës së Shqipërisë, po futej për në Kosovë pothuaj i gjithë armatimi dhe logjistika tjetër ushtarake për UÇK-n, si dhe pjesa më e madhe e forcave të freskëta që mbërrinin nga të gjitha anët e globit. Për më keq akoma, mes trupave që po i bashkoheshin UÇK-s, kishte edhe shumë shqiptar të Republikës së Shqipërisë, një pjesë të cilve ish oficer që kishin njohuri të sakta teorike të drejtimit të trupave në luftim. Pikërisht për këtë shkak, serbët, pasi kishin gjetur në fushën e betejës një ushtar të vrarë të UÇK-s, në rrobat e të cilit kishte dokumente që vërtetonin se ai ishte nën shtetas i Republikës së Shqipërisë, kishin menduar djallëzisht që ta shëtisnin të varur me litar në helikopter, me qëllim që të jepnin mesazhin se të gjithë ata vullnetar të shtetit AM që do të guxonin të bashkoheshin me UÇK-n, do të kishin të njëjtin fat të tmerrshëm. Po cilët ishin shqiptarët e shtetit AM që luftuan për çlirimin e Kosovës, një pjesë të cilëve humbën edhe jetën në emër të një kauze të madhe të kombit? Ardhur në emra e shifra, historia thotë se në radhët e UÇK-s u vran duke luftuar kundër serbëve 35 shqiptar të shtetit AM, ndërkohë që numri total i të inkuadruarve në formacionet luftarake ishte mbi 150 vet. Por le të vim në histori personale.